Përshëndetje miq. Recetën e ditës së sotme do bëjmë një mëngjes të shpejt ose një darkë. Është me shumë pak përbërës dhe bëhet shpejt. Për këtë recetë do përdorim këto përbërës: 2 vezë, 3 domate, 1 lugë gjelle gjallë, vaj, kripë dhe piper. Në fund fare do t'i grim dhe pak djath kaçkavall. Fillojmë përgatitjen. Në fillim do pastrojmë domatet nga lëkura. Unë i kam zgjedhur domatet pjekura. Do t'i bëjmë i kryq, do t'i fusim vetëm për pak sekonda në një tenxhere me ujë të vluar dhe do t'i largojmë. Në fillim i bëjmë një prerje në këtë mënyrë. Tu kemi vënë një tenxhere me ujë të nxehtë, i fusim domatet. Shumë pak do t'i lëm, pas 30 sekonda, gjysmë minuti, dhe do t'i largojmë nga zjarri. Kaq mjafton, i largojmë nga zjarri. Pastrojmë domatet nga lëkura, i qet shumë shpejt. Këto janë domatet e vjeshtës, janë të rritura në fushë dhe janë tepër të shijshme. Presim në kubik. Dhe do t'i vendosim në një tigan. Në këtë mënyrë do vazhdojmë me të treja domatet. Domatet janë të një madhësie mesatare, nuk janë të mëdha. Domatet e prera në kubik dhe të pastruar nga lëkura, i shtojmë pak vaj ulliri. Do t'i vendosim në zjarr. Në zjarr domate do t'i lëm sa t'i largohet plotësisht lëngu dhe të ngelet në yndyrë. Gjatë kësaj kohe do t'i përzijem her pas here. Domatet kanë filluar t'i largohet ujë nga tigani i domateve. Tani merremi rrahin vezët. Prajmë 2 vezë, i edhim pak kryp. Do t'i vlojmë pak piper të si. Dhe do t'i përzijmë. Vezët i kemi gati. Edhe domatja është tharë, do t'i shtojmë një lukë gjelle me gjallë. Do ta përzim derisa gjalpi të tretet. Përzim dhe pak vezën dhe do fillojmë do ta bashkojmë me domatet. Do ta përzim që mos na dalin e ngrirë. Pasi veza un pik, i edhim pak djath. E largojmë nga zjarri. Si është e nxehtë, e vendosim në pjatë.
vëmë edhe pak borzilok për dekor. Dhe kjo ishte receta jonë për sot, një darkë për 5 minuta.